Partia Demokratike në Durrës e ka mbyllur procesin e tërheqjes së mendimit të strukturave për kandidatin që kjo forcë politike dhe e gjithë opozita e djathtë do të prezantojnë në garën për zgjedhjet vendore në bashkinë e Durrësit. Sekretarja e përgjithshme e degës së Partisë Demokratike në Durrës, Dejana Burgia, bën të ditur se antarësia ju përgjigj pozitivisht duke propozuar një numër të konsiderueshëm kandidatësh të mundshëm, politik dhe jo politik. Mbas daljes udhëzimit të kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Luzim Basha, në dega Durrësit u angazhuar në ngritjen e grupeve të punës, të cilat e zhvilluan veprimtarinë e tyre në grup seksionet e Durrësit, dhe kuptohet zhvilluan takimet në çdo qendër votimi për përzgjedhjen e kandidatëve, për marrjen e propozimeve nga direkt nga baza e Partisë Demokratike. Antarësia u përgjigj thirrjes, propozimet kanë qenë të shumta, nga figura të spikatura, figura që i kanë dhënë Durrësit, qoftë nga në fushën sociale, qoftë në fushën politike. Sipas Burgis, tashmë procesi i propozimeve është mbyllur e do të kalohet në një fazë të dytë, ku do të verifikohet vullneti i secilit nga propozimet, nëse duan të jenë ose jo pjesë e garës. Ky proces ka përfunduar, është miratuar një listë në parim, emrat janë, siç thash, janë të shumtë. Ne vetëm jemi në fazën e kontaktimit të personave të cilët janë propozuar për kandidat për kryetar bashkie, do të mbledhim CV-t e tyre dhe kuptohet pastaj do të kjo proces do t'i kalojë qendrës në mënyrë që të kalojmë në fazën tjetër të përzgjedhjes së tyre. Ndërkohë, në përmbylljet e këtij procesi diskutimi të gjerë me strukturat e veta, Partia Demokratike në Durrës, nisur edhe nga larmishmëria e kandidaturave të propozuara, është besim plot se ajo i ka potencialet për të dalë fituese në zgjedhjet vendore në bashkinë e Durrësit. Unë besoj që antarësia vetë neve nga ka përcjell optimizmin e saj. Edhe besimin që duke zgjedhur një nga këto figura, neve do të kemi një kandidat të shkëlqyer.